Sot inshallah do t'jetojmë disa çaste me jetën e fundit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tema e sot e përmban titullin vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do t'jetojmë disa çaste me të dërguarin e Allahu subhanahu wa taala, njeriun më të zgjedhur që e ka shkel sipërfaqen e tokës, ku Allahu subhanahu wa taala këtë njeri e lavdroi në mendjen e tij dhe tha: ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Tha nuk e ka humbur rrugën ki zotria i cili e ka këtë emanet. Po ashtu e lavdroi Allahu subhanahu wa taala besnikrin e tij dhe tha: wa ma yantiqu anil hawa, ki nuk ka shiflet prej vetës së tij. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala e lavdroi në shiqimin e atij dhe tha: ma zagha al-basar wa ma tagha. Nuk është e vërtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pa të vërtetën e as që ka shiqun ata të cilën nuk e ka pas leje. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala e ka lavdruan zemrën dhe logjikën e atij dhe ka thonë: ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Nuk ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Tha zemra atij, ata që e ka pas të vërtetën, kur anë gjitë në qiell ka qenë në vërtet. Allahu subhanahu wa taala e lavdrojnë gjoksin e atij dhe tha: alam nashrah laka sadrak. A nuk është e vërtet se ne ta kemi zgjeru gjoksin tan? Po ashtu Allahu subhanahu wa taala e ngriti fjalën e atij dhe tha: wa rafa'na laka dhikrak. Emrin tan e kena çmu dhe kana ngrit. Ku përmendet emri Allahut, përmendet dhe emri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa taala këtë njeri e lavdroi dhe tha: wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tha ti vërtet je e posedon një moral të përsosur. Ti vërtet, ja Muhammed, je ai cili e posedon një moral të përsosur. Me gjitha ta që Allahu e lavdrojnë Kur'an, a do me thonë që Allahu subhanahu wa taala nuk i ka shkrujt ki njeriut? A do me thonë që Allahu subhanahu wa taala do ta loje edhe këta që të jeton për gjithmonë? Ja Allah i dashur musliman, nga se Allahu subhanahu wa taala ka thonë Kur'ani Kerim, Allahu subhanahu wa taala ka thonë Kur'ani Kerim: wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allahu subhanahu wa taala ka thonë Kur'ani Kerim: nuk e kena bo asnjë njeri, nuk e kena bo asnjë njeri që të jeton për gjithmonë. Para ta, ja Muhammed, nëse ti vdes, tha a mendojnë ato që kanë me jetu për gjithmonë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ai cili e përcjelli këtë emanet, ka ai cili e çoi në vend këtë emanet. Para ta edhe çastet e fundit, erkoa që emanetin me ja dorëzu Allahu subhanahu wa taala prej musibeteve më të mëdhaja është që e ka kaplu musliman, anë kanë botën prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është vdekja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: idha asaba ahadukum musibah falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zamil masaib. Nëse goditet dikush me një musibet, nëse e godet dikan një musibet, tha le ta kujton vdekjen time, tha do t'i bëhet let edhe ati edhe do t'i lecohet ma shumë. Po ashtu Ebul Ataihe shkoj me pa një njeri që gjalli ati e kishte pas emnin Muhammed, edhe i kishte vdek gjalli ati. Ebul Ataihe shkoj me pa këta dhe ja tha këto varge: isbir li kulli musibetin wa tajalladi wa alam bi anna al-mar'a ghayra mukhalladi. Tha dura parasije se çdo musibet kalon dhe njeriu nuk ka për gjithmonë për të jetu. Ewa ma tëra anna al-masaiba jummatan wa tëra al-maniyati lil-ibadi mi mërsadi. Tha nuk je ka e shef parasije se vdekja a që e prit gjdo ken edhe ajo ka me zon. Men lem yusib mimmen tëra bi musibetin hadha sebilun leste bi fihi bi auhadi. Ata që tregom, tha tregom ti në këtë dunja,
ata që nuk e ka kaplu një musibet. Wa idha dhakarta Muhammeden wa musabahu fadhkur musabaka bin nabiyin Muhammedi. Tha kur të kujtohet vdekja e djalit tën Muhammedit, tha kujtohet i vdekjen e pejgamberit sasem, tha do të jetë ti vërtije ma let. Para ta fillimisht do t'i cekmi disa shenja kur lajmërojnë dhe sinjalizojnë se jeta e pejgamberit sasem ka ardhur në fund. Transmetohet se pejgamberi sasem e ka pas zakon me bo itikaf gjdo muaj, gjdo vjet në Ramazan dhe ditët e fundit. Ramazanin e fundit pejgamberi sasem i bani 20 dit itikaf. Po ashtu Gjibrili a.s. vinte dhe ja mësonte pejgamberi sasem dhe ja përsërit te Kurani Kerimin Ramazan. Ramazanin e fundit erdh dhe ja mësoi dhe ja përsëriti diherë. Gjithashtu prej shenjave se ka marrë fund dhe ka ardhur momenti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mu do prej kësaj dunjaje. Transmeton Ahmedi dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përcjelli Muadh ibn Jebelin për Yemen. Edhe kur u bë Muadh ibn Jebeli për mu nis në Yemen, pejgamberi sasem e shoqëroi. Muadh ibn Jebeli ishte ndeve, pejgamberi sasem hecte me ta deri arriti në skajt e Medinës dhe përcjell për Yemen. Kjo ishte ndodhi para se me shku pejgamberi sa në haç pak. Edhe i tha Muadhit, tha ja Muadh, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha. Këtha o Muadh, tha ndoshta ti se në më gjenë gjallë më këtë këthesh, ndoshta kje me ardhë, keje me kalu të vari im, edhe të gjamia ime. Ja nisi Muadhi me qaj, edhe ngriti zonin prej të qajtur, parasije se kuptoj, se këto janë qastët dhe momentit e fundit që takohat Muadhi me pejgamberin sasem. Atër pejgamberi sasem u këthiga me dinja dhe tha, inna awlan nasi bi el muttaqun men kanu wa hajthu kanu. Tha më të afër të unë do t'jen ata që e kanë pas frikë dhe dru Allahun ma shumë, pa marë parasysh se ku janë ato edhe qka janë. Gjithashtu prej lajmeve që tregon se pejgamberi sasem ka ardhur momenti me ja dorëzu shpirtin Allah subhanahu wa taala. Pejgamberi sasem në vitin e 10 të hijretit e bani një jetë vetë me shku në haq, edhe ju të bun shumë musliman e shoqërun këta dhe pejgamberi sasem kur erte gurzit me qitë tha khudhu anni menasikekum, o ju musliman mësone haqin prej meje, meni këto mësime prej meje, për arsye se une nuk garantoj se atakona me juve më në haq. Gjithashtu prej shenjave se pejgamberi sasem ka momenti mu da prej kësaj dunjaje duke qenë në Arafat. Zbriti Gjibrili a.s. pas namazit e kindis dhe ja prun një ajet. Ki ajet gjindet në suratul Maide. Qka tha Allah subhanahu wa ta'ala? Allah në këtë ajet tha, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Sot ja kam plotsu dinin tim, sot nimetet e mia dhe begatit i kam plotsu dhe islamin fe tuaj e kam zgjedh. Gjithashtu prej shenjave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë ardhur dhe lajmërojnë se i dashuri i Allahut do të munda prej kësaj dunjaje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qenë në haç ditën e ditë bajramit, ditën e ditë Kurban bajramit, zbriti një sure si e ka emnin Kaptina an-Nasr, e cila sure është idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Këto ajete t'i zbitët, ko zbritën këto ajete dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po i lexon këto ajete, prezent ishte Ebu Bekri radiallahu anhu, ja nisi me qajt me të madhe, than shokët e pejgamberit sasem, vallë pse po qanë Ebu Bekri, mirë po Ebu Bekri e kuptoj se këto shenja janë që Allahu subhanahu wa taala i thot,
kur dve në ndihme Allahut, edhe ku çlirohet me kja ja pra u çliru, edhe i shef njerëz se grupe hin në Islam, tha atëre latësoj Allahun tanë, falemendroj ata, lip falje prej ati, edhe Allahu është ai cili fal. Transmeton me një rivajet Ibn Abasi, tha Ibn Abasi në kohën e Omerit radiallahu an, Omeri radiallahu an me gjlisin ko e kishin, tha mirë të mu edhe më shoqrojte në atë me gjlis, tha atëre pleqt prej Medinazve, tha gjithën vetën e ati diqka, dhe thanë si cili prej neve ka fmi, as njani prej neve s'pe merë fmien e vetë, tha pse Omeri, tha Ibn Abbasin pe ben këtë me gjlis, e një dit prej ditve, tha Abdullah Ibn Abbasi, mëftoj Omeri radiallahu an, tha e dita se Omerin këtë moment më kaftu me i tregu pleqve atinve të cilët thanë se pse Omeri e merë Ibn Abbasin, ullën me gjlis, Omeri radiallahu an, tha i për i pitë shok të vetë dhe për i thot, më tregoni pse kanë zbrit këto ajete, idha gjë nësrullahi vel fet, disa u përgjigjën dhe thanë, që Allahu ka thonë, ko qlirohen vendet, kur t'hin njerëz në Islam, falemendroni Allahun subhanahu wa taala, këtë koptim e ka kjo sure, ndërsa disa pleq tjerë heshtën dhe nuk o përgjigjen. Atër Omeri radiallahu an ju drejtu Ibn Abbasit dhe i tha, ja Abdallah, o gjali Abbasit, o gjali Abbasit, tha ti qka ta mërmenja, qfar koptime këto kanë ajete, tha pe shef ti apo thue qish po thojnë këta, u përgjigj Ibn Abbasit dhe tha, jo vallah, tha une se koptoj kështu, tha qish e kopton o Ibn Abbas, tha une me këto pe koptoj se Allah ja ka bo me dije pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ka arkoa mu i kthite Allah subhanahu wa taala. Kjo është shenjë se pejgamberi sasem me këtë sure Allah ja ka bo me dije se ka përfundu misioni jot në këtë dunja. Omeri radiallahu an tha dhe une kështu e kuptoj dhe se kuptoj ndryshe. Pleqt të cilët ishin me gjlis, tha preja dit e kemi dit pse Omeri radiallahu an, tha pse Omeri e ka prun me gjlis Ibn Abbasin. Gjithashtu prej shenjave se pejgamberi sasem bëhet gati me shku për në khiret në vitin e 11 të Hijretit, në fillimin e muajit Safar, në muajin e dit të Hijretit, pejgamberi sasem shkoj me vizitu dëshmort e Uhudit dhe i bani dua atinve, ju lut për ato shumë, tha atë shumë ju lut, derisa e kuptum se ki nuk takohat mo me këta, po pregaditet me shku në khiret, edhe pastaj u kthi prej Uhudit, tha hinin gjamiin e ti dhe i tha, o shok të mi, ndoshta une para ju shkoj, ndoshta une para ju shkoj, tha letu ta dini fort mirë dhe ju keni me arë pas meje, wallahi po mduket tha, se bazentin tim prej këtu peshat, o shok të mi, tha wallahi nuk jam duke u frigan, se po jo mun fukar allaki, tha jam të u frik se po e hapat zemra dënjas, tha dhe po shkatroni, si që janë shkatru popojt para jush, po ashtu Enes ibn Maliki transmeton, thot se pejgamberi sasem në fundin e jetës, po thuaj se Gjibrili a.s. për gjdo dit zbritte me wahy, kjo ishte shenja prej shenjave, se pejgamberi sasem bëhet gati me shku në akhirat. Gjithashtu prej shenjave që transmeton Ebu Said el-Khudri, këtë hadith e kanë zirë Ahmedin musnedin e ti, thot pejgamberi sasem e majti një fjallim para shokve të vetë dhe i tha, inna Allah khajjar abden bejnë dunja wa bejnë ma indahu, fa khtara dhalike l'abdu ma inda Allah. Tha një rob të Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ja ka mundësu atine me zgjedh, apo don me jetu ala, apo për zgjedh ata që ashte Allah. Tha ki rob ashtë që e ka zgjedh të Allah subhanahu wa ta'ala. Ebu Bekri radiallahu an, ja nisi me qajt ishten me gjlis, than qok të vetë, thua pse po qanë Ebu Bekri, tha ki është aj që e ka zgjedh ata që ashte Allah subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është me mirë për ata. Mirë po tha kur vdiq pejgamberi sasem, e kuptum se ki rob që Allahu ja ka mundësu me zgjedh, a me jetu në këtë dunja, a me shku në akhirat, ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.